Mirë se vini në mesëmin tone, MBI rënien e lire DHA lëvizjen rrethore, di koncepte fundamentale të fizikës. Sot do të mësojmë rreth rënies së lire kur objektet vijnë nga gravitetet, dhe lëvizjes rrethore, kur objektet lëvizin në rreth. Le të fillojmë me rënien e lire DHA, kuptojmë se çfarë do të thotë. Rënia e lire është lëvizja e një objekti, që bie vetëm nën forcën e gravitetit, pa rezistencë të ajrit. Nitimi i gravitetit në tokë është 9.8 metra per sekonde në katror, një konstante shumë e rëndësishme. Kur një objekt bie, shpejtësia e tij rritet vazhdimisht me kalimin e kohës për shkak të nxit të gravitetit. Tani le të shohim formulat kryesore që përdoren për rënien e lire. Shpejtësia përfundimtare është e barabartë me shpejtësinë fillestare plus g here koha. Lartësia që përshkon objekti gjepet nga KJ o formule. Ku është lartësia? V0 është shpejtësia fillestare, të është koha, DHG është nitimi i gravitetit. Kjo është ekuacioni i tretë i rëndësishëm që lidh shpejtësinë me lartësinë pa pasur nevojë për kohën. Le të zgjidhim një problem konkret për të kuptuar më mirë konceptin. Problemi një top hidhet nga një lartësi prej 20 metra. Duam të gjejmë shpejtësinë kur arrin tokën. Këtu kemi një top në lartësinë 20 metra që do të bjerë drejt tokës. Duam të gjejmë shpejtësinë përfundimtare. Të dhënat tona janë, lartësia është 20 metra. Shpejtësia fillestare është 0 sepse e lëshojmë topin, DHG është 9.8 metra per sekonde në katror. Do të përdorim formulën, V në katror është e barabartë me V0 në katror plus 2 grams H. Zëvendësojmë vlerat. V në katror është 0 plus 2, here 9.8, here 20. Kjo na jep në katror është e barabartë me 392. Pra shpejtësia përfundimtare është rënja katrore e 392, që është 19.8 metra per sekonde. Tani le të kalojmë në lëvizjen rrethore, një lloj tjetër lëvizjeje interesante. Lëvizja rrethore NDODH, kur një objekt lëviz përgjithë, një RRUGE, rrethore me rrezë konstante. Në lëvizjen rrethore, objekti ka shpejtësi tangenciale, DHENXITIM centripetal, që drejtohet nga qendra. Le të shohim formulat kryesore për lëvizjen rrethore. Shpejtësia është e barabartë me 2p rreth pjesëtuar me periudhën t, kur është rrezja DHT, është koha për një rrotullim të plotë. Mangjitimi centripetal është i barabartë me shpejtësinë e katror të pjesëtuar me rrezën. Forca centripetale është masa here shpejtësia në katror të pjesëtuar me rrezën. Shpejtësia këndore omega është 2p të pjesëtuar me periudhën ose shpejtësia të pjesëtuar me rrezën. Le të zgjidhim një problem për lëvizjen rrethore. Në makinë lëviz në një rreth me rrezë 50 metra me shpejtësi 20 metra per sekonde. Duam të gjejmë NXI, timin centripetal. Këtu kemi një makinë që lëviz në një rreth me rrezë 50 metra DHE shpejtësi 20 metra per sekonde. Të dhënat tona janë, rrezja është 50 metra DHE shpejtësia është 20 metra per sekonde. Përdorim formulën për NXI timin centripetal, AZ është V në katror të pjesëtuar me R. Zëvendësojmë vlerat, AC është 20 në katror të pjesëtuar me 50. Kjo na jep 400 të pjesëtuar me 50, që është 8 metra per sekonde në katror. Le të praktikojmë me një ushtrimi tjetër për rënien e lire. Një gur hidhet nga një ure me lartësi 45 metra. Sa kohë duhet për të arritur UJIN? Per të zgjidhur këtë, përdorim formulën. Kat është një e dita G, here të në katror. 45 është e barabartë me një e dita here 9.8 here të në katror. Kjo thjeshtëzohet në 45, është 4.9 here të në katror. Të në katror është 45 të pjesëtuar me 4.9, që është 9.18. Pra koha është rënja katrore e 9.18, që është 3.03 sekonda.
Tani një ushtrimi për lëvizjen rrethore. Një satelit rrotullohet rreth tokës me rrezë 7000 km/h periudhe 90 minuta. Gjeni shpejtesën e. Përdorim formulën v është 2 të pjesëtuar me t. Rrezja është 7000 km, që është 7 herë 10 në fuqi 6 metra. Periuda është 90 minuta, që është 5400 sekonda. Zëvendësojmë në formulë. V është 2 pi herë 7 herë 10 në fuqi 6 të pjesëtuar me 5400. Kjo në jep shpejtesën 8141 metra per sekonde. Le të përmbledhim këfare me suam sot. Në rënien e lire, objektet bjen me NXITIM konstant 9.8 metra per sekonde në katror. Formulat kryesore janë V është gëherë ha është një edita gëherë të në katror. Dhe që V në katror është 2 grams. Në lëvizjen rrethore, objektet lëvizin në rreth DHI-kane NXITIM centripetal që drejtohet nga qendra. Formulat kryesore janë: shpejtësia është 2 pi të pjesëtuar me t. Njëtimi centripetal është V në katror të pjesëtuar me R. DHE, forca centripetale, është M V në katror të pjesëtuar me R.